Partia Balli Kombëtar Demokrat ka çelur fushatën elektorale në Tiranë ku mbështet kandidatin e Aleancës për qytetarin Lulzim Basha. Kandidati Basha u shpreh në këtë takim se problemet e qytetarëve janë problemet e tij. Vlerë mbi vlerat, program mbi programet, zotim mbi zotimet, të kryebashkiakut tuaj të ardhshëm, të timin si kandidati i Aleancës për qytetarin është të konsideroj çdo problem të qytetit, çdo problem të qytetarit, problemin tim personal. I pranishëm politikanin Sabri Godon mbështetje Lulzim Bashën që sipas tij po i çel shpresat banorëve të Tiranës. Gjithnjë më tepër binden qytetarët e Tiranës se duhet të zgjedhin Lul Bashën nëse duan të heqin nga vetja e tyre një lloj bare që mbajnë në këtë katrahur të madhe që quhet sot Tirana. Sipas Sabri Godos, çdo ditë shtohet mbështetja për Lulzim Bashën dhe programin e tij.